Ok, njerës, qa që në fush Kosovë, edhe që banë ti të dhullim ka një të për 5, që më konë që një 3 javë, 10 së në të arrasë, me punë 3 e qëtu. Me 100 sene, kena u konë punë edhe u njësë për Mitrovicë të për 5, unë jëmë ka një së na prej fush Kosovë, edhe putu në baj, me boj vlog, në bej. Pëse që ka më konë të shka e mirë, kështë që rëni, merë një shka më hongër me pi edhe shia në vidjen. Fa dje, këllo shumje. Teja. Teja i me bukur. Sa më rriva një që dy saat. Shuaj madhë të rëgjë. Shuaj në të bo më kështë. Së kam prish rrugë. Ta shumë të e prit babin. Babi o ka me marrë me kërë. Kena veç u shku në shpe. Edhe shihim edhe pak. Edhe erdhë do të treshë që legendarë. Shtëpia ime. Njërës më ka shtjerë zoni si jam zdi. Më ka shtjerë zoni që është të si nga që më konë smut. A thu kush fshihet mas kësaj dere? A thu kush fshihet mas kësaj dere? Gruja i me bukë. E gruja, se e ne. Ka për shkaj për më delë. E për zila për punë për Mitrovicë zi që e rëndej. Për të më hërshë, ka shtjerë. Tu mja? Në me odojnë. Përbej. Në zbatën shpe. Përsh në dyrë, a? Po. A është lëmë, nuk është lëmë. Si në konë në dyrë. Njëz. Fëq. Shodë që të... Fëq. Së smako me. Njëz. Shihim edhe pak. Edhe dëgjohemi. Që kim bolë? Që kim këtu? Që ka këtu? Këmi në e ka. Aha. A ki do është me dalë në vidjë? Që në vidjë i e? A ki të që kam ju thonë që së të kam po ka herë? Që kam... Që ka po të më ju thonë të shka? Po të me buj challenge me mu? Në shka? Në shka po të me bu? Që rratë? Hajtë? A përhajmë ma shpejt ti që ta, a one që ta, më shejnë e qështu, a vëdim. A vëdim është ty, nëse ti fitëm, ki ma vëjdinë. E ne. A vë? Po. Në gjë? Tre. Tre. Dë. Në. Një. Hai să le goi în mir. I cam et pa. Ce ușe pe să. Scoade, e prea nouă, e prea nouă. Ce fel de nimeni de mă abu? Nu știu. Nu pa, cu bine n-am gază. Tu ești pare să mă șbu. Nia și mă te de nimeni. E apo më mas pjegu këtë specialitetin e juj? Qa? Shihët? Shihët? Që ufu mo e ufu pak ples. Pret pak pak njyrë dhe të mjep se shumë e zbet për duke. Pak ligjon, ufu, kolomoq. Pak ligjoni nuk është e ofër, për së kërdi në apiti. Kolomoq e në kom rëzi, ufu e mo për dini. Haj. Nu, no, e o șumă șândeasă mea. Îți pare să putem să ne mergem și ăsta. Păi, e, e, e. A pe o grămadă
Si pregatit. Jo, falem dit. Ma shpesh. Si jebe qalejqe tjetër. Ja, ku erdhem. Bashk me Kenushin. Ne Interrex dhe direkt shkojnë në Amerikan. Se na pon motin Interrexin e pejës. Shumë ka her. Opa, që shiko kanë të ndojnë shrugën. Këshyën, këshyën, në pake. Po e një kontrol. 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 Ha? Dier hapu. Mos më thuj oferta apet. Mos më thuj apet oferta. Mos më thuj që apet oferta. Ekstra bir. Kërbanis, në isan kuferin në komor. Që jog? Jog. A din që na vy një jog? 100% kohë në Central Park. Masë kohë që tu kohë në Central Park. E jogin mëna me ma në Central Park. Isë muë e masë kohë pas kohë gjohë. Në, në vëllat, bërë. Dhe, Inter ekstra lirë. O, që që kam pru. Qa? Gjatë, tit. Praj, ma. Dhe qërë shije të rej. Ice pop. Njerëz një të reks 4.99. A për du me kojt paka? Du me tha njerëz e ku më zonë gëzu shumë edhe gjithë shka për marë. Erdhe me bje farë qëpullat dhe se farë qipës të shka një. Kjo shkon. Ti gjonë senet originale, senet të shtrejt dhe senet. Ups. Kolete në kom arru shpe. Jo vëlla, se ka arru. Pa din qka është problemi. Sa petë këna ka më kënë. Ka më kënë gjithë së nëjë në në Interrex. Ok, njerës që shëpat keme një umeltore tu ku është Amerikan Park, që të kje. Ku i kena marrë dy torte edhe ushtym cili e ka marrë ma që qëshme. Kena e murë... Baklav me Nutella. Baklav me Nutella, a ke kërku në jërë? Edhe unë baklav me në fakt nuk e ha. Se do më thunë... Se ki do më thunë s'dil qka është mirë. Ja be baklava pa lidhe. Unë e një torte, jashtë ke këtë gjelbërt, po tha menë është këtë qëkullatë. Qokolade edhe fëstek. Okej, okay, shihim tek erri. E i shola kanë shtypi runa, a? Nëse s'kanë shtypi runa, mos më thuj. Me dorë. Fajt se kena paloma. Qësht, nuk shtypi runa. Sa bukur ta kanë shtytonën, a? Po më thonë, saraj. Po të bëjë reklam, edhe a mu për kalëzit drejtën e këna me kalëzu. Një ajrën pak. Si. Êshtë në drejtën, në propë e kalzojnë. Kesët shumë të mirë e pasë. Saraj, nëse jeni të mirë, e keni se të reklamë. Vishë nëse valonë si jeni të mirë, atër... Jo, po zë të që... Jo, lo, ti besa njerë i kërë. A, po dënë, nuk po du... Okej... Okay. Për ta kërkërë... Saj, i thujnë... Po? Nuk kanë të rrishë, që si bëhësh. Se? Ma të kërkoj? Shpo di pa e provu e qa tjetërën. Shpo di, bërë që baklop. Qës... Ma e mirë zë baklopat normal, po. Për mu. Punë që pja u pak shirë në baklopës.
Që gjëre mirë. Këtë koka të gjyshe ftoft, fort koka. Ma vladiti. Si pas të e? Vëtë si pas me e ka vedu e jemi, valla kërkoj volje. Për me? Fëndër. E di që me i mirë. Njërë, shihemi ma vunë me surprize dhe musafir tjerë në këtë video. Shihemi. Më në gjese, interesi. Dë më thonë që ta shudita tjetër në bej. Ju në kam shenë e pak lomë, për ju ka shenë më qefë, se se më ka gjojnë në fërshë Kosovë frizër të mirë. Nëse jeni të fërshë Kosovë, se dhe dini ku ka frizër të mirë. Oh, dyrë më shelë. Frizër të mirë. Jo frizër që shkanë e vëqë, hajtë, përveç pëse shkanë të, a vëdin, po frizër i mirë në bej, në fërshë Kosovë, ka të zamë. Përshkëj, po të qëtë na. Edhe po të akona me Itse Albionin. Po të dalin me nënën me pijë kafe. Të këshurë të athirë dhe të ikë në vesa është një këtë këtëni. Një me e në të bo vlog në pej. A, përshëndet e mi së vini në pej. Welcome from Fush Kosovë. A, from Kosovë ati. From FK? Halo, nuk ju në armë në pomë kushë kësovë. Kjo të atë i pëmë dikisht, halo se në armë në pomë kushë kësovë. Halo, bile që kjo ka mëno, e të shysh, u po ka mëno, po që ti së ka i hanish. Ti derë së ka i bëhet. Derë, do më thonë ti së ka i bëhet. E kjo ka mëno, një ditë bile për pak u konë të armë në flejtë të smujti. E kjo hishë së ka i hanish, ti hishë së ka i bëhet. Kjo pak o ka mërë, o këti hesh? Bani bërim po ndonë, i bim po në që mpon pejt, dhe dhe ta të i mëj. Kjo ka mërë, o po këti hesh? Ma e paftyre, ma. Kjo, ty papa kjo të u mënua, këti hesh, bre? O po që ka mënua në po këti. Ja papa, kjo në një të ndrova ndrimen, kjo pat më artë njësër në flejt. Në flejt, po, qatë natë i kanë thonë njësër dhe në më shumë detit. Tina? Po. Unë e... A qa hëmë baba, e qita e qita i snap pe i hotelet ato edhe po ma shrumë kjo Turqia unë e koha. Edhe ja ku më vazhdu qa shtërpa, baba. Ja ti, da veç mu më interesaj ka. O, se kje thonë, kështë e me ato, e ku më shkutë të kjo. Besedime normale me të gjëshot. Me të regu me të shkutë.